Atëherë është folur në media 24 orët e fundit rreth ngjarjes së rëndë që ndodhi në Shkodër të nënës që hodhi foshnjën e saj në lum. Si mendoni, cilat ishin shkaqet kryesore që e çuan atë drejt kësaj ngjarje kaq të rëndë? A ndikon shëndeti mendor apo ngjarjet e përditshmërisë? Drejt, është një nga ngjarjet e cilat ne na ka vënë në nervizje. Dhe kur them ne, jo vetëm sociologët, psikologët, por edhe ata persona që janë të ndihshëm ose edhe vetë nënat, që deri diku ne kemi mitizuar pak atë rolin e mamësisë dhe në mënyrë absolute kemi thënë që nuk mund të ndodhi ngjarje të tilla, sepse kur bëhesh nën, automatikisht ti ndjen një lloj dashurie të papërshkrueshme dhe një lloj sakrifice që duhet bërë gjithmonë. Por jo gjithmonë ndodh kjo gjë, sepse po të analizojmë pak sa jetën e vajzës 32 vjeçare, ajo përpara se të sillte në jetë një fëmijë, ka pasur një jetë vetë trazuar, një jetë vetë me probleme, që do thotë ka qenë e braktisur, pa prindit e saj për krah, e rritur me dajet e saj, dhe sidomos në një vend, një zonë rurale, dhe ndër të tjera, një zonë rurale veriore, cila dihet në mënyrë zakonore apo tradicionale, është më e fortë përsa e përket pjesës së gruas, martesës edhe lindjes. Që që të gjitha këto janë faktorë negativ, po themi që kanë sjellë këtë lloj produkti që ne po dëgjojmë sot mediatikisht. Mirë, gjithsesi po ta shohim në këtë aspekt çdo femër, çdo grua që ka një jetë të trazuar, qoftë familjare, qoftë në kohën e saj të femërisë, sigurisht që mund të bëhet nën dhe një nën shumë e mirë. Por cilat janë ato faktorët që ndikojnë mos ndoshta marrëdhënia bashkëkortore, marrëdhënia që ajo ka pasur me të atin e fëmijës ka ndikuar? Po, mund të them se edhe ata që janë specialistët tani që do të merren me gjykimin e çështjes se duhet të shikojnë nëse ka patur ndonjë kërcënim të jashtëm qoftë nga babai i foshnjës apo ndoshta ndonjë familjar që deri diku mund ta ketë kërcënuar ose shtrënguar që ajo të marrë atë lloj vendimi. Ose ndoshta është një lloj shtatzanie padëshiruar në mënyra të tjera abuzive që gruaja ka dashur ta fshehë duke i dhënë fund jetës së fëmijës, sepse nëse fëmia do jetonte, sigurisht do merrshin vesh të tjera gjëra, do hidheshin ose do dilin në dritë. Pra, në këtë lloj forme është parë, po themi, ose duhet parë me një lloj gjakësie, edhe pse është një gjë vërtet shumë e rëndë, por ama duhet theksuar që nuk është hera e parë, por kam pasur shumë raste të tilla, ndoshta jo me këtë finalizim, por gra që kanë qenë të shëndetshme me të rinj, që kanë pasur edhe bashkëshortin për krah, nuk kanë pasur të tilla aspekte negative dhe kanë kaluar fazat të depresionit pas lindjes, të cilat mundet të kenë mentuar të bëjnë veprime të tilla, pra që nuk kanë dashur ta mbajnë fëmijën ose që fëmia i është dukur i huaj apo që kanë dashur ndoshta të bëjnë ndonjë veprim që mund të quhet edhe makabër. Pra, raste të tilla është dëgjuar, është folur, por tani ndoshta jemi pak më të ndjeshëm se e kemi dhe të finalizuar. Pikërisht këtu do doja të ndaleshim çfarë ndihme shpirtërore emocionale i vjen në një gruaje që sapo është bërë nën, qoftë që nga materniteti, që nga momenti i lindjes. Me informacionet që kemi, pavarësisht se rastet konkreta jo ka marrë edhe ndihmën psikologjike, unë them se gratë në të rësi nuk e kërkojnë ndihmën psikologjike. Të kërkojnë sepse kur janë më pak nëna të afta, sikur ndoshta ato tashmë dihen të fuqishme ose ndoshta nuk e meritojnë të qenurit nën, dhe nuk kohet, dhe prandaj nuk është bërë një lloj shërbimi që duhet të thënë. Dhe i prej vitesh tashmë në këllë është bjullë shëqëror që jemi shëpun psikologjik të dënë në të ditë e para të nëna shtonë në maternitet. Që është në të spitalet të linjës shtetëror dhe private. Pra që mungojnë në të rësi, apo edhe vetëm do shëtë ku kërkohet nga nëna. Por është shumë rëndësishme thash, si do posë të ditë e para, nënat janë në lindje dhe janë në pjesën e spitalit, në pjesën para lartimit, në moment kërë ato hynë në shtëpi, pashtu ka nevoj, në vëndet e zhvilluara ne kemi mami të cilat shkojnë nënave në shtëpi, shikojnë gjëndin e nënës, i mësojnë si të lajnë fëmijën, të mbajnë, të drejtojnë, si të japi gji. Ka janë të gjitha ato që do shta instikti të zhitë, por nuk mund të do të të gjitha ka iqë, pra një nën që duhet të nësot pak ka parë. Por se se për këtë dimën e mamasë për qëshortit apo të nënës të vetë. Edhe një pyetje tjetër, duke qenë se këto rastet po bëhen të përsëritshme dhe në media nuk ka asnjë filter, çdo gjë transmetohet me detaje. A mendoni se po bëhen të përsëritshme pikërisht nga kjo gjë?
media ushqen shoqërin, masiviteti dihet se çfarë ushqehet, pak janë ata që vendosin filtra medias ose çfarë informacioni të marrin, ku ta marrin, a është besueshëm, burime të tjerë. Kurse pjesa masive e marrin e përtypin këtë lajm dhe ndoshta e përdorin dhe si një udhëzim, si manual për jetën e tyre, që do të thotë si mund të veprojë një bashkëshort për ta thonë gruaja, si do të sillet një iri në momentin që ka depresion apo që ka probleme, ku duhet të shkojë, ku duhet të drejtohet ai për më të mirë. Pra, këto lloj manuale të cilat nuk janë shumë herë pozitive, por janë kryesisht informacione dhe lajmi që prodhojnë adrenalinën e momentit, prodhojnë atë shtimin e momentit dhe inatin, por ama që sjell pasojë ndoshta jo të menjëhershme, por që në kohë afatgjatë mund të jenë vërtet aspekte negative për sa i përket social, psikologjik të secilit prej nesh. Zonja Marsi, ju lutem, doja t'ju bëja një pyetje. Ju mendoni se shoqëria ndikon negativisht apo ushtron presion mbi këto raste, qoftë një shtatzanie të padëshiruar? Si e shikoni në rrafshin social të paktën, po dhe psikologjik? Kur ndodhi kjo ngjarje, mikeshat e mia psikologe po më thonin që si mund të ishin ato variantet e ndryshme. Edhe tha që ju sociologët i shikoni pak më ftohtë me shifra që, duke qenë se nuk kemi shifra shumë të alarmante, nuk është një gjendje që ne duhet ta vendosim si fenomen. Por më shumë se sa psikologjik, unë e shikoj sociale. Pra e shikoj praktisje, e shikoj forcën zakonore që ne e ushtrojmë si shoqëri që ju e përkuat. Pra, shoqëria të imponon që të jesh një grua e denjë, të jesh e martuar në moshën 32 vjeçare, që fëmijën e parë patjetër që ti duhet të gëzohesh, ti të jesh e lumtur, fëmia është bekim, jo se këto nuk qëndrojnë, por ama në kushtet që është kjo grua, që jetën e saj nuk e ka bërë sipas etapave që kërkohet ose që duhet të jetë qoftë biologjikisht apo aspekti psikosocial nuk e ka realizuar, nuk mund të do të kërkojmë kësaj grua. Por ne ja kemi hequr të gjitha të drejtë. Pra ajo realisht nuk është aftë. Do shtë për vetën e saj, jo të bënd të një fëmijë. Po prapë si veprim, kjo nuk justifikohet pa të shka që, më thëmë, situata dhe e kuptoj që shoqëria imponon, por si veprim shumë i rëndë. E kuptoj në anën sociale që farë më në thonë. Justifikohet, jo të gjitha këto nuk janë për justifikim, por ama janë për të parë që... Janë rëthanë. Shqit i qka mbrapa, një njëri cilë është i shëndet shëmenderisht nuk bënd të tila veprime. Pra ne habitemi, se fatë mërësisht jemi akoma menderisht të shëndetshëm ose na bëjmë përshtypje. Por imagjinoni nëse këto situata nuk na bëjnë më përshtypje, aty duhet të merrakosemi. Prandaj edhe nëna në këtë rast nuk ka pasur shenja ose nuk ka pasur ndonjëherë reagime, sepse edhe çështjet emocionale jo gjithmonë janë me numra. Por shumë nëse bëm 1 2 3 këto reagim, atëherë do të thotë që është mes të mundi ose nëse ajo duhet të çaj patjetër që të vuaj. Pra jo gjithmonë qëllon kështu në pjesën e njeriu, se e pjesës humane. Gjithsesi është për të habitur fakti që nuk është menduar birësimi si opsion, por pikërisht kjo ngjarje është shumë e rëndë dhe aq më tepër pasaj që jo çdo vrasës mund të jetë me çrregullime të shëndetit mendor. Unë them se në këtë rast po flasim për një krim që është vërtet shumë makabër. Pra po flasim që ka të bëjë diçka që lidhet me mëmësin, me instiktet, që lidhet me ripudhimin, me rigjenerimin e jetës, me një tjetër mundësi që mund të kishte ajo në gjitha të mangësi. Shumica e personave që pyejnë krime të tilla janë persona që nuk janë të shëndetshëm ndërrisht. Por kjo nuk do të thotë që ata të gjithë të trajtohen në të tillë formë, duhen krime të përtejshme. Dhe them se çdo rast është shumë i veçantë, pra nuk mund të do të themi që krime të tilla thjesht duhen justifikuar ose duhen atestuar. Por që ky është një rast i veçantë i cili nuk ka nisur me datë 30 dhjetor, por ka nisur shumë herë më herët. Dhe nuk është menduar birësimi sepse tash pak më parë se mund të shihen gjëra të tjera nga mbrapa. Sepse ky fëmijë nëse do të jetonte, mundet të nxirrte në pa ndonjë tjetër skenë. Pra, mënyrë se si është ngjitur ose si ka ardhur ky fëmijë, mund të shihen shumë gjëra të tjera ose krime të tjera. Edhe një pyetje, a mendoni se mund të ishte shmangur si ngjarje? Unë them se po, ngjarjet e tilla mund të parandalohen. Ngjarjet e tilla mund të parandaloheshin, qoftë të ngjashme, të përafërta, sepse mund të kemi edhe ngjarje të tilla tipit që fëmia mund të bëheshë një vjeç dhe mund të braktisej.
do thoni ju kjo është më pak se sa vdekja, por ne mundet ta lindim një fëmijë dhe kemi të vdekur gjatë gjithë jetës nëse nuk e kemi dhënë dashurinë e nënës, babait, nuk e kemi edukuar. Mund të parandaloheshe në rastin kur kishin dhënë disa indikacione. Pra, ndoshta gjithë stafi duhet ta kishte mbajtur më tepër, ndoshta nga që është rasti izoluar dhe i shumë i veçantë, ndoshta nuk kanë menduar ata që e kanë si kompetencë në vazhdim. Por unë gjithsesi si them që rasti tilla të parandalohen. Edhe kur ka shenja, por edhe kur nuk ka shenja. E them këtë sepse është konstatuar që nuk ka pasur shenjë ose gruaja ka qenë mirë, është larguar me shirën e saj. Pra prapë duhet pak më tepër kujdes, sidomos ajo që kishte braktisur. Mirë, zonja Simo, unë ju falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit edhe ju.